kapitene në kombëtarës Zvicrës. Jam këtu me Granit Xhakën, Granit, 2-2 barazim që për Zvicrën natyrisht mund të jetë rezultat negativ, por si është pe paraqitjen sontit? Jo vetëm për neve, besoj, po edhe për neve lojtarë një ndeshje jo e mirë, me dy të herë se po marrëm edhe gol minuta shtesë, si me Rumaninë, si sot me Kosovën, edhe jo një lojë shumë e mirë nga Zvicra. Duhet pyesë gjithsesi si u ndjeve sonte, sepse para ndeshjes dje folëm për emocionet që nuk krahasohen me ndeshjet tjera, por si ishte kjo natë për ty sonte? Shtirë me të kallëzu drejt, emocione sa dush, si do më të shtash. Sot në loj, po si thash, besoj se nuk u konë një loj me shumë tempo, me shumë duele, ma shumë më do kë loj asim loj miqësore si kualifikim. Ndoshta edhe për shkak, sepse juve ju kemi parë shpesht të angazhoni në maksimum, sonte nuk është që nuk më duk mua personalisht që ishit, ndoshta edhe kjo ndeshja për Kosovën e bërit vetën apo ju? E vërteta, nuk mojtëm asë maksimum me dhonë, diqysh edhe tonë java, këtë java o konë diqysh pa tempo, koncentrimi nuk u konë shumë i naltë, nuk e di pse, po e pam edhe në fushë se për 0-100 nuk mund është me ndru ritmin komplet. A ju pëlqej pritja nga tifozët tonë, Duart Rokitjet, si sa të rëndësishme janë për ty? Shumë mirë, besoj se gjithë e këmë thonë se njëna shumë krenarë më konë këto, sidomos me tifozët këto, na kanë pritë shumë mirë, edhe shpresoj të vazhdojmë qashtu. Për fund, cili është mesazhi për kombëtarën e Kosovës, sepse kemi besoj një kombëtarë shumë të fortë, por që nuk parin të gjej rezultatët dhe fitore? Mos e këshyrin shumë tabelin për momentin, shpresoj se ose besoj se kanë ma shumë kualitet si shiet tabela, të të luftojnë si kanë luftu sot, ekip me shumë kualitet edhe besoj se të armën e ka një ka me bo shumë ami se jam për momentin të e bo. E ndirë shumë grej. Shumë fajnë bërët. Lohë, përshëndes. E ndirë. Manuel. Kosova.